Pushtimi rus i Ukrainës është një nga tragjedit më të mëdha të viteve të fundit, që dëshmoi se njeriu nuk mëson dot as nga gabimet e së shkuarës. Përse se shumica e njerëzve ndjenin se presidenti Putin ishte një person potencialisht i rrezikshëm, ata kur nuk e imagjinonin se ai do të arrinte në të tilla ekstreme. Pushtimi i Ukrainës për Rusinë do të thotë një listë gjatë sanksionesh, që pritet të prek të gjithë botën mbar dhe jo vetëm. Mirë po kush është në krah të Putin në këtë betejë kokë më kokë me Perëndimin? Ndër vite miq të oligarkët e tij janë pasuruar në kurrizë të popullit rus, duke krijuar perandori. Këta individ janë shënjestruar nëpërmjet sanksioneve jo vetëm nga administrata Biden, por edhe nga Mbretëria e Bashkuar. Sanksionet kanë për qëllim të degradojnë aftësinë e Rusisë për të projektuar fuqinë dhe për të kërcënuar paqen dhe stabilitetin e Evropës. I pari është djali i Sergei Borisovich Ivanov, Sergei Sergeevich Ivanov, i cili është CEO i kompanisë shtetërore ruse të minjerave të diamanteve Alrosa dhe antar bordi i Gazprom Bank, institucioni i tretë financiar më i madh në Rusi. I dyti është Andrei Patrushev, i cili ka patur role të rëndësishme drejtuese në Gazprom Neft, prodhuesi i tretë më i madh i naftës në Rusi. Vlen të përmendet dhe Kirill Shamalov, miliarderi më i ri i Rusisë dhe ish dhëndri i Vladimir Putin. Ai është aksioner dhe drejtori i gigantit petrokimik Sibur. Ndërsa furnizuesi kryesor i ushtrisë ruse dhe një figurë kyçe në sektorin e saj të mbrojtjes është lideri i United Aircraft Corporation Yuri Slyusar. Në radhën e miqve oligark të Putin përfshihet dhe Gennadi Timchenko, i cili zotron firmën private të investimeve Volga Group që ka prona në energji, transport, infrastrukturë dhe shërbime financiare. Nuk mbetet pas as Boris Rotenberg, bashkëpronari i SMP Bank, i cili është i lidhur me firmën energjetike Gazprom. Rotenberg njihet si një njerëz që ka lidhje të ngushta personale me Putin, të cilin e ka mik nga fëmijëria, kur ata stërviteshin së bashku në judo. Edhe nipi i tij, Igor Rotenberg, gjithashtu ka marrëdhënie të mirë me Putin. Ai kontrollon bizneset e transportit dhe gjithashtu ka qenë i lidhur me Gazprom. Ndërmiqtë e Putin përfshihet dhe Yuri Kovalchuk, një oligark rus që ka lidhje familjare dhe personale me presidentin. Ata u takuan kur Putin ishte nën kryetari bashkisë Leningradit të atërshëm, Shën Petersburg i ditëve të sotme.